Vlora shënon 5 raste dhe ne në këto momente do të kemi në një lidhje telefonike të drejtë për drejtë kryetarin e bashkisë së Vlorës, zotin Dritan Leli. Zoti Leli, ju përshëndes nga studio e ABC News. Përshëndetje. Ju kemi, në këtë lidhje të drejtë për drejtë me Skype në fakt. Ju përshëndes dhe t'ju pyes si po menaxhohet situata në qytetin e Vlorës. Kemi 5 raste të konfirmuara deri më tani. Sigurisht ka një përgjegjshmëri të rritur dhe absolute të gjitha institucioneve shëndetësore në të gjithë territorin e bashkisë Vlorës, në spitalin rajonal të Vlorës dhe të gjithë strukturat e tjera që merren me menaxhimin e situatës. Është për çdo pas çdo rasti të identifikuar ka vazhduar ndjekja e të gjithë kontakteve të mundshme që personat e identifikuar mund të kenë pasur me njerëz gjatë kohës së qëndrimit të tyre ose para shfaqjes së sëmundjes ose evidentimit të tyre si raste të prekur me COVID. Ka vazhduar disinfektimin e të gjitha hapësirat ku ata kanë jetuar dhe sigurisht nuk ka munguar asistenca, jo vetëm e punojësve të bashkisë Vlorës, po sigurisht e të gjithë shtafit shëndetësor që punon si një makineri e fortë që vë përpara sfidën e madhe të përballjes me këtë, do të thosha, këtë viroz që ka dëmtuar të gjithë njerëzimin. Ndërkohë, përsa i përket pensionistëve të cilët janë të detyruar që të mos dalin nga shtëpia e tyre për sigurinë e shëndetit të tyre dhe jo vetëm në fakt, por gjithashtu edhe do të ngrihen, besoj, strukturat e posaçme, grupet në terren në mënyrë që atyre për çfarë do lloj nevoje që do të kenë për ushqime dhe jo vetëm, do të mund të dërgohen në shtëpi. A ka nisur ngritja e këtyre grupeve në terren, a ka nisur shpërndarja nëpër shtëpitë e tyre për pensionistët me nevojat ushqimore? Sigurisht kjo ka nisur që në ditët e para, tani më them mund të themi që jemi në fazën e konsolidimit të ofrimit të asistencës për të gjithë të moshuarit e vetmuar, për ata që janë në pamundësi për të realizuar shërbimet të tyre të nevojshme utilitare për ato që bashkia dhe njerëzit që janë në territor mund të ndihmojnë. Gjithashtu në koordinim me Qeverinë shqiptare, në koordinim me Ministrinë e Mbrojtjes, me Ministrinë e Brendshme dhe me të gjithë faktorët e tjerë janë evidentuar të gjithë familjet në nevojë, të ato që janë në ndihmë ekonomike, për të cilat ka filluar që pardje shpërndarja e ndihmave ushqimore në rreth 1500 familjeve, përveç gjithë familjeve të tjera që janë asistuar ku numri total i tyre kalon arrin deri në 2000. Është një armatë e tërë njerëzish sot në territorin e Bashkisë Vlorës janë rreth 80 njerëz, të cilët punojnë duke filluar që nga ora 13 e ditës pasi mbyllet gjithë lëvizja, shkojnë në çdo familje për të mos krijuar situatat e pakëndshme që u krijuan dje në një prej rajoneve të qytetit, ndërkohë që dua që mbimjet jush të qetësoj të gjithë qytetarët dhe t'i garantoj që ndihmat e tyre sipas listave të përpiluara dhe kontakteve telefonike që ne kemi pasur me çdo familje në nevojë, me të gjithë ata njerëz, do të shpërndahen tek ata mbas orës 13. Nuk është fare e nevojshme që këta qytetarë të afrohen pranë njësive administrative apo kudo tjetër, apo tek pika e grumbullimit të ndihmave. Përkundrazi, duhet të presin në familjet e tyre dhe punojësit e bashkisë Vlorës, është një armatë e tërë njerëzish, të cilët në fakt janë duke rizikuar jetët e tyre për të shpëtuar jetë të tjera njerëzish. Prandaj, duhet respekt, duhet vetëpërmbajtje, duhet solidaritet mbi të gjitha për të ndihmuar këdo dhe të respektojmë rregullat. E qartë, por në fakt, rikujtojmë që përpara dy ditësh ka pasur edhe protestë nga pjesëtarë të komunitetit të Rom, të cilët ankohen dhe kërkojnë ndihmë nga bashkia që të paktën të furnizohen me ushqime. Si është, çfarë ka bërë bashkia për sa i përket? Sa po ja u shpjegova këtë gjë pikërisht përpara se të më bëni. Pra, janë të përfshirë edhe pjesëtarët e komunitetit të Rom në të gjitha. Janë të gjithë të përfshirë, janë të evidentuar sipas rajoneve, të gjitha rajonet fillojnë nga ora 13 dhe në vazhdim në çdo ditë shpërndajnë ndihmat në të gjitha familjet e evidentuara, të cilat janë të aprovuara në një listë prej 1500 familjesh. Ndërkohë ka një grup tjetër pune, i cili është i përbërë nga 10 persona që janë kontakte telefonike që marrin çdo informacion nga të gjitha familjet në nevojë që nuk janë të përfshirë në këto lista të ndihmës sociale apo në lista të tjera, për të cilët po krijohet një paketë tjetër ndihme dhe solidaritet i cili do të vlejë dhe për këto familje që mund të mos jenë të regjistruara. Ajo që është e rëndësishme është që të rrisim dhe do të doja ta shpërndaj këtë apel për të gjithë Shqipërinë. Jemi një familje madhe, duhet kemi një solidaritet njerëzor, ashtu siç në çdo situatë tjetër njerëzit ndodhen në vështirësi. Sigurisht bashkia ka detyrimin e saj për të ndihmuar
çdo kënd që është në pamundësi të plot për të pasur ato mjetet e nevojshme jetike, qofshin ato dhe më minimalet, por duhet që dhe të gjithë së bashku, ashtu siç kemi bërë deri dje, në një kohë paqe, tani më në kohë lufte, duhet rrisim solidaritetin njerëzor me njëri tjetrin në mënyrë që të mund të zgjidhim problematikat që shfaqen tek komshiu, tek një pamundur që është pak më tutje, deri në momentin që do të arrim që të realizojmë atë mekanizmin e plot të furnizimit të çdo kujt që ka nevoj dhe si sigurisht meriton që të marim bështetje në këto situatët vështira. Zotë Leli, në fa çdo qytet, patkeqësisht kemi parë prezencë të personave të pastrejtë të cilët ende në rrugëve, nuk kanë një vend se ku mund të strehohen, ku mund të kalojnë natën, ku mund të ushqehen. Çfarë ka bërë bashkia në lidhje me personat të cilët nuk kanë një vend strehim? Ai ka mundësuar në një banesë sociale? Atëherë unë mund t'ju garantoj një gjë, që numri imi telefonit është i hapur 24 orë 24. Orët e gjumit, tani më nuk e di më duken si ëndra të shkuara, çdo qytetar i Vlorës më shkruan personalisht për çdo problematikë që ka pasur. Për të pastre, unë kam pasur deri sot vetëm një kërkesë, e cila është zgjidhur dhe është sistemuar në një ambient që është ofruar nga bashkia e Vlorës. Për një person i cili ishte në gjendje në situatë rruge, deri sot nuk kam informacione të tjera për kërkesa të njerëzve në një situatë të tillë. Edhe tani që jemi duke komunikuar së bashkë, telefoni nuk pushon, kështu që më duhet që të shpërndaj një mesazh që ta telefonoj pak më vonë, kështu që më mirë kuptoni për këtë penges në vogël në bashkëpunimin në transmitit. Insiston akoma, kështu që, po, më thoni. Ndërkohë, ne shohim edhe pamjet në anën tjetër të ekranit, ku në fakt njerëzit cilët kanë protestuar apo drejtohen zyrave të paguar qoftë faturat energjisë elektrike apo të ujit apo nëpër banka të nivelit të dytë në ambientet e postës shqiptare e të tjerë dhe shohim që nuk ruajnë distancën nga njëri tjetri, shohim që një pjesë e mirë e tyre ndoshta janë dhe të paisur me maska, por duhet të thënë se pjesa tjetër janë thuajse pas një masë mbrojtëse. A vendos bashkia ndoshta patrulla policie apo njerëz cilët janë të koordinuar për të monitoruar situatën e këtyre njerëzve të cilët brenda orarit të lejuar të lëvizjes, pra rikujtojmë nga mëngjesi deri në orën 13 të drekës, mund të kryejnë të gjitha shërbimet e tyre të nevojshme. Shikoj, u dua të them një gjë. Në fund fare bashkia, policia e shtetit, gjithë angazhimi i shtetit shqiptar, gjithë organizimi i të gjithë kësaj makinerie që duhet të kontrollojë këtë situatë të jetë të vështirë është në maksimumin e mundshëm. Por ajo që duhet ju them dhe t'ju garantoj të gjithëve është që në momentin që kemi turma të tilla njerëzish të cilët nuk respektojnë distancën, që nuk kujdesen për të tjerët, që nuk kujdesen për veten e tyre, thjesht unë duhet t'i them që janë duke bërë një sjellje kriminale, e cila në fund fare dënon ata vetë mbi të gjitha, dënon të tjerë njerëz të cilët mund të infektohen nga sjellja e tyre pa përgjegjshme. Prandaj unë do të këshilloja që të gjithë njerëzit, jo vetëm qytetarët e Vlorës, por të gjithë ata që ndjekin ABC News, kudo ku janë në Shqipëri, respektimi distancave njerëzore në fund fare është respektimi i jetës. Nuk vrasim sot me armë, siç jemi mësuar në luftrat e tjera që njerëzit përballen me njëri tjetrin, por vrasim duke qenë mbartës të një virusi i cili mund t'ia transmetojmë dikujt tjetër që është duke pritur në të njëjtën radhë për të marrë shërbim ashtu siç të gjithë ne dhe që mund ta çojë dhe ta transferojë në familjen e tij, tek fëmijët e tij, tek prindrit e tij dhe në fund fare çfarë bëjmë? Shkaktojmë më shumë përhapje të një virusi që po gjunjëzon njerëzimin. Nuk është një çështje vetëm shqiptare, gjithë kjo që po ndodh. Është një çështje përbotshme për të cilin rritja e përgjegjshmërisë qytetare, unë mendoj që është çelësi i suksesit për të pasur minimizimin e përhapjes së kësaj viroze kaq të fortë që po bën ditë pas dite çudira me të cilat përballen mjekët. Që ne mjekët, duke qenë dhe mjek, që ne mjekët të na shërbejnë, që ne mjekët të na japin maksimumin e vëmendjes tyre, duhet që mos t'i vëmë në trysnin e përballjes së një grupi në rritje gjithmonë të njerëzve të sëmurë. Prandaj, vetë izolimi, prandaj respektimi distancës është maksimumi që njerëzit e përgjegjshëm duhet të bëjnë për të pasur sa më rezultat pozitiv, për të pasur të luftës kundër kësaj pandemie botërore. E qartë, në fakt, në fillim të bisedës, më thatë se ka nisur edhe gjurmimi kontakteve që kanë pasur personat e prekur me COVID-19 nga institucionet përkatëse. Ndërkohë, si po monitorohet vetë karantimi i familjarve, cilët në një farë mënyrë janë të detyruar që të qëndrojnë në shtëpitë e tyre. Ndoshta edhe ata kanë nevoja që të dalin për të bler ushqimet, por janë të rrezikuar, janë personat të rrezikuar. Si monitorohen?
Atëherë që në momentin që është shpallur lista e qytetarëve që duhet të karantinoheshin, nga të gjithë ata që kanë ardhur sipas informacionit që ka ardhur nga sistemi Teams për gjithë ata që kanë kishin hyrë në Shqipëri në kohët e fundit, është zbatuar një rjet kapilar informimi për të gjithë qytetarët shtëpi më shtëpi, banesë më banesë, duke u gjetur adresën e tyre, për jashtë ndonjë rast në të cilin nuk ka pas të dhënë afare, por që jemi përpjekur që t'i gjejmë nëpërmjet shoqërive, nëpërmjet njohjeve të tyre, kontakteve personale për të izoluar në banesë, kjo në bashkëpunim me të gjitha institucionet shëndetësore, me policinë e shtetit, të cilën dua ta falenderoj personalisht për përkushtimin e jashtëzakonshëm që ka treguar në koordinimin e punëve në një situatë të tillë kaq të vështirë, dhe njëkohësisht vazhdon ndjekja hap pas hapi e çdo personi që probabilisht mund të jetë një kontakt për të infektuar të tjerë njerëz. Prandaj është shumë e rëndësishme në të gjithë të situatë rritja e ndërgjegjësimit qytetar. Sigurisht nuk mund të bëhet fjalë që sot në Vlorë situata është si një javë më parë. Absolutisht është si nata me ditën. Janë shumë më pak njerëzit që dalin në rrugë, janë shumë më pak njerëz dhe për arsye të kohës si është kohë me shi, shumë pak njerëz që dalin në rrugëmarrë dhe konsiderojnë pjesën e orëve të lira televizjes si kohë shëtitje, unë duhet ju përsëris të njëra apelin. Nuk është kohë shëtitje, është koha e nevojshme për të gjithë ta njerës që të zgjidhin problematikat e tyre personale, të zgjidhin problematikat që kanë lidhje me furnizimin e banesave, me pagesat e faturave, ose me marrjen e pensioneve në ndonjë rast kur dikush nuk mund të gjendet të dhënat për t'ia çuar pensionin në shtëpi. Por në çdo rast nuk janë orë lëvizje për të bërë shëtitje në grup apo për të takuar me njerëz sepse nuk kanë fare. Dhe në fakt shpresojmë që kjo të shkojë në vesh të gjithë vlonjatëve dhe gjithë qytetarëve shqiptarë. Në fakt vetëm desha të rikujtoj zoti Leli, në fakt kryeministri Rama ka reaguar në Facebook vetëm më pak minuta më parë, i cili thotë se është gati aplikacioni online ose me mesazh për leje daljen e vetëm një personi nga familja për të bërë pazar. Njësoj si javën e shkuar nga ora 13 nesër dhe deri të hënën në orën 5 të mëngjesit, të gjithë në shtëpi dhe të gjithë qepenat mbyllur. Nga e hëna, askush nuk del dot më në pazar, pa marrë lejen digitale me e-mail ose telefonon në emër të familjes. Janë këto kufizimet e reja të bëra publike vetëm pak minuta më parë nga ana e kryeministrit. Ndërkohë, zoti Leli, nuk mund ta lëm edhe pa përmendur faktin që lajmi se Bashkia e Vlorës është gjobitur me 15 milion euro nga gjykata ndërkombëtare për prishjen e një anshme të një kontrate me kompani private për sa i përket çështjes së parkimit në qytet qytetin e Vlorës. Pse është prishur kjo kontrat nga ana e bashkisë? Është tërësisht e pavërtet dhe kjo që thoni ju dhe ajo që është lexuar në lajme, duhet ju bëjmë dije që sot Bashkia e Vlorës ka bërë kallëzim penal për lajmin e rrem që është përhapur në drejtim të Bashkisë Vlorës. Është tërësisht e pavërtet. Pra ju e cilësoni të pavërtet këtë? Sigurisht po. Atëherë duhet t'i shpjegoj edhe një gjë tjetër për këtë që është përmendur pak më parë që ka lidhje me lajmërimin e ri që ka bërë kryeministri i Shqipërisë. Unë do të gjithmonë kam qenë për masa drastike dhe jam i ndjer mirë që vazhdojnë akoma që të jemi me masa më të forta në mënyrë që të mënjanojmë lëvizjen e qytetarëve në mënyrë të panevojshme. Dhe sigurisht ajo që duhet që të them të gjithëve është që nëse nëna duket sikur në ato orët që kemi liridalje ose mundësinë e lëvizjes ka pushim dhe virusi. Në fakt virusi është aty gjithkohon tek të gjithë njerëzit dhe duhet të konsiderojmë çdo kënd që kemi përballë një potencial infektues. Prandaj më vjen mirë që duke filluar nga e hëna, çdo person që do dali për të pësonisur të ketë plotësimin e një vetë deklarimi, kjo ndodh në Itali, ndodh në vende të tjera dhe është shumë e rëndësishme që të rishtim përgjegjshmërinë qytetare. Kam folur pak para minuta përpara me një shokun tim që jeton në Londër. Pavarësisht situatës që është duke ndodhur aty dhe problematikave që atje shfaqen, ajo që më bëri përshtypje dhe më tha ishte që vërtet unë jam mjek, por këtu në momentin që dikush ka përshpërndar një mesazh për gjithëshmëria e njerëzve për të mos bërë pjesë e radhave apo grumbullimeve është maksimale. Prandaj unë do të doja në fakt edhe Britania në një situatë vështirë vetëm para pak çastesh që kryeministri Boris Johnson është konfirmuar pozitiv me COVID-19. Zoti Leli, unë ju falenderoj shumë për këtë komunikim të drejtë për drejtë në studion e ABC News për gjitha informacionet. Falenderoj shumë juve dhe kam një apel për të gjithë qytetarët e Vlorës dhe të gjithë qytetarët e Shqipërisë. Ju lutem, qëndroni në shtëpi, evitoni lëvizjet e panevojshme. Është e vetmja mënyrë për të shpëtuar veten dhe për të mbrojtur të gjithë të tjerët përreth nesh. Në mënyrë që nga kjo sfidë e madhe, nga kjo luftë e pa precedent dhe tinzare,
të shpëtojmë të gjithë dhe kur të mbaroj të jemi të gjithë së bashku. Ju falenderoj shumë edhe suksese në menaxhimin dhe përballimin e kësaj situate në qytetin e Florës. Ju përshëndes. Ishim drejt për së drejti me kryetarin e bashkisë së Florës, zotin Dritan Lelin.